A ki me vesh 2000 lek? O jo bre, jo shumë, shumë sa në vena. Jo, se shumë se ne vene vëlla, po se ne pa ven nuk ban. Po, e di qysh me bo, ama hala nuk e di qysh Që haj? Hajde nu sere, ja jeme. Kur të thot, nu, kur të thot vjera, qofshi o borin, a kemi thonë ta marrofsha vorin? Edhe? Po, qef jemi. Qysh jeni të kalu? Mirë, super, jo. Kush jeni jo? Unë jam Aral Hydaverde. Tomaj, Tomaj Akçaj. E fejum jashtë prej Turqisë, den pak shqip, E, ti je i Kosovës? i Kosovës, po, i Prishtinës. I Prishtinës. Ngam, qysh ka qenë dita kur jeni taku? Na jemi taku në Turqi, Okej. rasisht, përmes motrës. Motra është e martume në Turqi, Okej. edhe jemi taku përmes saj. Edhe ka vendos shoqja me ardhë këto, në Kosovë me jetu, edhe është që 7 vjet këto edhe jemi shumë happy. Jeni martu? A halo. Hala Si jo. vjet kësaj. Qysh e pritën familjarët të tu një djalë prej Kosovës? Shumë e mirë, shumë friendly. Ah, e qysh e pritën me ardhin në Kosovë? Si Kosova e nësë Jo e pas ke vënu nazën, kë kshi feju. Po, të po jemi feju. Po. Martesa si vjet. A, martesën e keni si, do me thonë jeni të fejum. Po. Kosova dhe kilar seni nasıl bekledi? A, po, shumë, shumë mirë, ata janë shumë mirë, po. A ki mu martu me traditat Kosovës? Jo, shumë, dhe më thonë, shumë jo? tradicional, a deri unë më pëlqen ma lehtë. Ma thjesht. Qysh, Po, ma ja, thjesht. kemi gjithë kanë, me kajto jojoj, edhe në Turki knojnë, kajnë. Po, ka, ma në më pëlqen ma thjesht, najsen, a dhe? Dasma, ka mu Po. kanë sa persona? A keni Dasma, caktu? po shpresojmë që dhe i kanë 100, 100, 100, 100 150, persona, po, për na tash, 100 e vete, po na një ditë lindje. po, pse me knaq krejt Kosovën me hangër pa fare? A e ki familjen gjallë? Po, Edhe babi edhe nanën. Po. Vallaj nga shka po të them. 100 vet nana jote i ka veç teze edhe daj. po ka që kjo, kësaj pi do këtë shumë interesant, mi ndru ton ato tesha, në për dasma mi ndru, ja, unë po them ki me bo me zër, kjo po thot jo s'du me bo, po me po ca ma thjesht, Bravo, ti do të po për hatër të nanës. A ki me vesh 2000 lek? O jo bre, jo shumë, shumë sa në vena. Jo, se shumë se ne vene vëlla, po se ne pa ven nuk ban. Cilin restorant keni me bosh dasmën? Hala nuk e kemi vendos, Në cilën datë? Ka shtatori, Shtator. taman kur nuk Po. është shumë zet, Oh, shtator! A ki më mëthirë edhe mundasëm? o kësmet, kësmet pa thirë se jo. 104. Me ardhe dhe unë, ndasë me gjithë përparimin edhe me bo intervistën për darsëm. Ju mirë presëm pa tjetër. Kush ka me knu ndarsëm? Hala nuk e kemi mendu. Hala nuk e kemi mendu. Kush A ka me kemi knu? me pas dhe fatore ndarsëm? Po. Sa njerëz kemi ftu tipi Turkijes? Familjarët e Po, tu? 20 persona. 20, Po. jo se ma shumë se 20, s'le jo. Me çka mirësh? Unë punoj me një kompani private për Angli. Je shumë fani. No, pse? Seriozisht, je shumë fani. Jeni çifti më i mirë deri sot sa i kom pa. Faleminderit Seriozisht. shumë, faleminderit. A, edhe unë e kënaqem kur i shoh këto njerëz kështu, po ta them Po, shumë mirë, shumë mirë. seriozisht. Faleminderit. Sepse këto njerëz më japin më energji. Seriozisht po. A je mësu me marrë dorë? E lallë më jo rëndën. A, po, e di qysh me bo, ama hala nuk e di qysh Që haj? qysh Hajde nu sere, ja jeme, ka me dashti bien, nëse unë jam nona djalit. Jam qunë sabah, sabah pi thoni, pi dini, sabah pi gjumit, edhe nuse, nisim shenja qel, nuse, Ah, nuse mi qelesi. A kini ja marrë vjerës dorën sabah për sabah? Jo bre, shumë që tash a dhe. Ja, doha. Nuk kom mësu me adetat e Kosovës, po dënë. E që qohet vjerë pi gjumit, hajtë me rjetë. E ban. Jo, valla, unë jam shumë modern, është vjerë. Jo, edhe në moderno, edhe Po. në naktina moderno, se këshërë shapi thot në nësone, pi thot, e jo moderore. E pse? Po, mos e të në të në në kush, kush ta boni ty e djalin që ajo jo me dërërja? Do me thonë që na familjarisht na jo të modernizuma. Ani. Yok, şey diyor. Biz modern değil miyiz diyor. Onu mu demek istiyorsun? Jo, ama a din qa, është dhe me thonë, şey ne de unuttum konuşmayı yani. Heh, söyle. Nasıl derler? Yani çok eski bir tradisyon. Hajde se kem Shumë- së fjalën shqip ketë Po, më. e Jo, di alo, ama e di, po, është excited. Këshka po të thëmë. Inshallah më rezot dhe në shtatore mësën, se që ajo vjera jote, pas ka me pas i frakt. Jo, Po, është ç'thot excited se o me Po di dhe që shfol. unë e di shumë mirë normalisht, ama që tash me kamera edhe, Jo, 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 pa kamera. Kur të thotë kur të thotë vjera, qofshi e oborin, a kemi thonë ta marrë shavorin? Edhe? A kemi thonë? Jo, më shallah. Okej. Kur të thotë vjera, qoshet flia, a kemi thonë të him tërpinja? Jo, Edhe? jo, unë nuk e di me bo flije. me sa. Jo, flijen ta ban, flijen ta ban vjera, veç ti sa që ati në Po, rast. sa që A të pëlqen ushqime tradicionale të Kosovës? Po, unë më pëlqen shumë flije, qyfte qebapa. A ty të pëlqen mi hangër, a mi qitë ja, te na nuset, te na nuset do të mi gra bothës me fshije, me drejtue, s'ka nusja me nejt. A, Okej. Okej, u dorëzu. Okej. Ndroj Për vendin. bakshishe kemi pro hallav. Ha? 100, 200. 200 Jo. euro, Po. hallava? Yok diyor, bahşiş diyor. Yani düğün olacak ya. Diyor, Evet, kaç para evet. getireceksin? E, Ha, ben nasıl para getireceğim? A s'kemi pru pastav, jastik, Yok, normal şey, çeyiz falan. Aa, okej. A kime pro? shka kemi pru vjerës këtë martohesh? Qefin. Ne, çeyiz olarak... çeyiz olarak ne getireceksin? Prej Turqie kam shumë sene vene, ama nuk e di. Jo, shumë se ne me vene, vërtet, po. Tani thëjnë ajë vëlla s'pas të më venë, s'pi bina asë një sen. Ngam. Ta shkau të më prek. Ngam. Vjerët, shka kemi pro? Şey, Evet, takacak kaynanana ne mı? getireceksin? Kaynanama ne getireceğim? Evet, ne Se qëtaj getireceksin? ka me be tani burrë, që O kurgja bre, kaynanan bana ve getirsin. Vjerri mu, vjera O mu. de, Qysh unë më jam nuse. Ti oj, vjerë, gësh ka të pas ka gjetë koko për ty. Nusja po te ka veç me marrë. Po de, E, thot unë ta kom dhënë bakshishin ma të madhin djalin. Shka thot e? Ya sana diyor en büyük hediyemi ben oğlumla verdim. Sen ne dersin diyor. E, bra. Aa, po, shumë e mirë, djalo shumë e mirë. E, djali shumë i mirë, po kur o djali i mirë, është edhe nona ti e mirë, se këty bëthalisit nuk e ka ba. Jon pak tradicionale, pak më ndryshe. E di. A, kam po pak më ndryshe po. Edhe kjo pak u dorëzu. Tash po. Tash. A dhe që të na e kena tradit mu që në ora 5 nus janë mëngjes, edhe me ka zjarmin, me maru kafet, një avlo kam të ketë njerëzve që pjes. Bize diyor şey po adet e varmış. di, ama shumë katastrofë bre. Katastrof, ja, katastrof. Unë më Ani me pëlqen, pas unë më gishtat pa pëlqen pre. vet. A din, unë më pëlqen vet. A ja kishe pre vjerive thëjt, Tırnaklarını keser misin diyor. nusja të na, ke dhe fëmive të bijav do të mja vlo kamt. Se bijat mi këshirë në mora, kanë krye. A, valla, tani me ane, shtinë ma rjatë, mirë unë po shkoj që tash në Turqi. Jo. O, jam të baj gara se po bra. Ya mos e kushtoni më shumë. Ngam. E ti, shka kemi e qu familjes nusës bakshish? Kemi me u munu sa ma shumë që ka qef Mos familja kallëzon me që sa që ja që ja. veç pak, që unë të kallëzoj shka. Kena më munu që për na në muj mi bë babgjysh. A ke Kena me u munu po. Kallëzoj se s'na ka kuptuar. Mos të ngushtoj ma shumë. O mos të dhuratën ngushtoj. ma të mirën kena mja qu babistan edhe nonës tane. En iyi Po. hediyeyi senin annene babana en iyi hediyeyi göndereceğiz. Faleminderit shumë. Mas nan mujve ti me bani beb. 9 ay sonra bir çocuk diyor. Jo, shumë herë. Që më çocuk, jo bebe, më i farë gjuke. Po. A çfarë mesazhi kishe dhënë gjithë njerëzve të Kosovës që dojnë me gjetë nuse jashtë Kosovës? Kisha sugjeru pak mos më gut, se pak menojnë që si dal jashtë e gjejt jashtet pështoj, po jo nuk është bash ashtu. Është mirë me gjetë, ndoshta pak ma dikon të jashtet, normal me kulturë ndryshe, është pak fun, po nuk kisha sugjeru më gut, po është diçka shumë e mirë, me pas dikon të ujt, pse jo? Bravo. Çka të pëlqen në Kosovë? Po, Burri. Po, burri. Jo, burri e dina që s'pëlqen, se mos më të pëlqy burri si shefe jo. Po, ushqimi edhe, po njerëzja, edhe në shumë nice, shumë friendly njerëz është. Seriozisht, Po. a i ke pa hallat e burrit, keni halla? Po, Po, e kam. Bija teze akraballa ke keni pa krejt? po. Së gjuka të mirë? Po, valla, së gjuka shumë mirë, edhe Ja, qofse, po, krejt, është O, valla, e të mirë, e vërteto. E, ju rujt zoti, une kam u kanë darsmën e juve, bashkë me përparimin në shtator, e vallahi nga shka pjo tham. Une kur gjo s'kam ju pru bakshish, veç kam me hi me culle të pana, me defatore, me takall. Jemi në kontakt, pro. Normal? Gjithçysh, ju mirë presë. Hajde. Ju rujt zoti, e kalofshi shumë as mirë e inshallah jetoni të lumtur ton jetën. E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjana të mira i sjellën veç na.